Hey, my name is Isni. Hey, apo merr edhe mu me vetit, masi po s'dihesh një. Hajde. What is your name, bre? Hey! Po hajt më merr nom tu nonën një kosh. O Ali, ruje ka të ka vërcej zhgurë që krejt gjatë nëjë. Le bre se dhe Ali është i këtuit, së më është farë shëherlije. Le Allah i le mëse të të njerëz e sen se gjanë. Po e vëllai ti vetë ki me qu në Prishtinë me bo me hongër. Qëre djem, që shyreti katunit, çka po dhe të ma mirë? Ku, ku çfarë bukurie? Ali? Kur si Ka kia po të begeniset, ha? Kam bërlogët më dësh me gjithë. Ja, që si s'pas në po kur. Po Ali, Ha, hiç mos i hap syt. Pse krejt vllaznin belagji i ka. Na hum pa pjek na hum. Ka dale djallë po bjen prum po të dreqe. A thu më e kanë qelë? O, puna mor, osta! Marë pas burra, hajde, hajde burra. Ko këtë lodha, ha? A, Shukrie, më rujtë veç birna i do të ven. Hajde, ratoni. Hajde se jem zhegit vëllai, Po, po bre, gjë nxet. fort përpjetë këto fytin o kater. Uha, bace Hamet, të ditën me dële pra atje, ja për një Ali është këtë djali bastris të minit. Veç që djalë hasret e Bastrisit ka. e ja? Po, mërë, gjë, një babën tënë me mëti. U trullap krejt o bace Hamet se po Albulenën pak ma heret. E blloku, krejt e blloku. Ah, Kjo dashnia se ken po. Ah, Të deshe të bace Hamet çka ka ka dashnia. Shpirtin ta përlen. E, ka pas Ah. baci Ahmet femra A e të si po Sofia kujtuet, Armeni. fort e mirë u kon. Valla me të s'ka pas. E, të kallzoj, veç një femër e kum dosht, e kum grem Shukria. Edhe Albulena bace Hamet, le ka shurrela, bën be, pos me konë një gja shukri. Edhe Ali si begën e Salvolena. Bace Hamet, shkurt, a pe jep Albulenën për Alin. Kër! Qesh po menoni ju? Te pësusa! Që tash ju kallzoj juve? Liridon! Shkorgim! Ka sa kisa? O, bace Ahmet, ka dole se se na orën këtu mu, pre me sakita, për na orë me lidh me qasi. Ku, ku? Qavo, Hej, na u qinona. thërë mal bulenën. Do më na i qinona ky i trenti. O, s'ka Apo me çka do vesh. thënë. Thërë albulenën. O, ta qifsha nonën. Ma dhe qojo ty, ka Ali. të morë. Ka pe pushkën hiq mu Albulenës. Drejt që të hongët. O, bace Ahmet, a dhe folëm Allah ile mirë me vesh me fjalë se shqiptar jena. Ati Ahmet, dy fjali kam. Fal! Ndash mos më e pal bulenën, ndash vrajën për mu njëjtën. O merr vesh me njeri. Kur qëtu se Unë ku pa? pal bulenën nuk kthena në Prishtinë. Qy E ka mirë thu mi bace vesh sa Ahmet? jam këtu, se kohëve të fundit s'po kam shumë Wallahi vakt që me ashtu dal. është, ke qa po të djali, besëm. Se çka bon ki që s'ka vakt? Po mësona? Jo, fakultetin e kom kry moti. O, di këtë në o bace Ahmet. Hajde. Tash punoj. Edhe është tu punu në Eulex tash. Apo, Edhe beson zot që i ka jot për sen s'ka me hjek. A do me bo qikën tonë për 100 vjet rahat. mirë ko. Tri banesa i ka o bace Ahmet. Dy të grandi i kam. Një në Ulqin, se harrova. Zditja e din Basria baba i vet. Është tash deputet u rrok me ma të forte. Veç ka thot i qa po t'vyn. Me mgu mu, pike e parë, mi ashtru asfaltin S'ka te te problem. prag i shtëpi. Merre këtë punë si të kryme. E, dje, mase jo, puna kështu, atër, për aj kufqika jam, u të shikofshit, jetë gjatë e të lumtur, gjak jem, robi yt. E, bace Ahmet, a e marrë albulenën që tasht? Me here bacit mere. Feleme.